Nën e bi nuk mund t'i dalloni dot. Një aktore që sfidon vitet që ka në kuris, ka mahnitur rrjetet sociale pasi njerëzit mendojnë se ajo dhe e bia duken si motra. Jan Ni nga Kina dhe vajza e saj Zou, si rallëherë kanë dalë së bashku në Pekin këtë javë. Ylli i filmave mund t'i mashtroj njerëzit duke i thënë se është tek të 20-tat, por në të vërtetë nuk është. Edhe pse shumë njerëz nuk e besojnë, ajo është 47 vjeç, ndërsa e bia 20 vjeç. Kur ishin në festivalin e filmit ndërkombëtar të Pekinit, njerëzit e kishin të vështirë të bënin dallimin. Ato kishin shkuar për të promovuar filmin ku janë të dyja pjesëmarrëse. Un jam nëna jote, titullohet filmi.